Shumë njerëz kanë mbushur plazhet e Palermos për shkak të motit me diell dhe temperaturave të larta që shkojnë deri në 20 gradë Celsius. Të veshur me rroba banjo, shumë shijuan rrezet e diellit apo konsumuan ushqim buzëtetit. Të tjerë praktikuan sportet ujore. Sta bene, però è un po' preoccupante. Është ndjesi kaq e mirë, por edhe disi shqetësuese. Pasi vitin e kaluar në fakt ishte moti mirë deri në dhjetor, por më pas rashi deri në maj. Këtë vit nuk ka rënë fare shi. Në këtë periudhë të vitit ishim mësuar të shihnim dëbor në male. Natyrisht që na mungon ajo pamje, por ja që ne po gëzojmë anën e mirë duke shpresuar se diçka do të ndryshojë në vitet e ardhshme, tha një tjetër rezident në Palermo. Sa kaq këshilltari për bujqësinë, Luca Sammartino, pohoi se do të kërkoj shpalljen e një gjendjeje fatkeqësie natyrore, pasi thatësira në vend po zgjat prej 5 muajsh pa rreshje shiu.